Drejtuesit e shkollave të qytetit të Shkodrës kanë paraqitur problematika të shumta që kanë këto institucione arsimore të cilat drejtojnë në një takim të zhvilluar me drejtorin e arsimit të bashkisë Shkodër, Ergysi Vziko. Por të mundat të një problematikë që për fat këtë shkolla disa vite që nuk përgjajnë zilit. Shkolla e unë funksionan me dy tune, paradite dhe pasdite, për arsysi se kemi vetëm 4 ambiente, klasa, dhe një korridor që e kena të improvizu në klas. Pra një klas, banë mësim në korridor. Shkolla jonë mund t'jenë në shkolla të vetme, që mund t'jenë në bashkin Shkodër, e cila për rreth 8 vite s'ka pas sanitare. Pra t'jenë të marë drejtim në shkollës me 700 fëmijë pa sanitare, kjo është absurditet. Jo vetëm sanitare, pa as roje, as rrethim, rrethimja gjysi pjeshëm dhe investimet kanë qenë pothuajse zero. Në burën e shkollës tonë, zoti Vitor e din, se ko pa disa herë, po nështë adha i ko keni pa fuqishëm me vëpru për mena mështetë, ka dyrë familjarësh. Ka dyrë familjarësh ku asun vetë, pavarësisht se ka më shumë se 20 vite mësuse në atë shkollë, më pas drejtuesa, nuk e di si janë hapë. Hynë e dalin makina private të llojeve të ndryshme me shpejtësi të ndryshme. Që nëse ndodh gjë, kujt është përgjegjësia? Ku është një strehë e cila mbron gratë dhe vajza të dhunuara? Unë jam prind, ju jeni prind, ne tanë punojmë për të njëjtin qëllim. Nëse dikush vjen aty me automatik, po dosht me të i kalu masën e komunikimit tëm, edhe të më falni nëse unë njëhem e indinjume, e kujt është përgjegjësia. Pa përmend tjetër që ka pika shitje. Tek sëmatimet pjeshme, drejtare tjerë që inxinjeri din shumë i që ka disa herë në shkollën tonë, por në alëm të pika kryesore, jena nërt vetme të shkolla që nuk kena kopsht. Na kena klasen, kena ambientet, se ka shkolla që nuk kanë ambientet, na kena ambientin e gatshëm, por duhet një mini investim, pa thëmë, një investim shumë i vogël, lyrje gjanat vogla të klasa që me ba të disponushme për kopsht. Shkolla ka 34 vite që është kryu dhe mëra në ambjendet e shkollës nuk janë lyrë asë dhe njëherë me fondet e bashkisë. 16 vite ka shkolla pa u lyrë jashtë. Kjo është gjendja, është komplet me mykë. Kjo është dera e shkollës. Ka një vit e gjysë që kanë bërë kërkesë në bashki derën e jashtë me të shkollës për me enru dhe nuk ka mundësi bashkia me enru gjamin derës shkollës. Këto janë dyrët e klasave, 34 vite kanë pa ndru. Edhe kur është bërë rekonstruksioni shkollës, është bërë vetëm dritaret. Këto janë dyrët e banjove. Kja është gjendja tualeteve në shkollë. Këto janë fotot marrëna sot në mjes. Sot në mjes. Drejtori i ri i zyrës së arsimit në bashkinë Shkodër Ergysi Vziku premtoi se do të bëhet ndërhyrje për zgjidhjen e problemeve të shfaqura nga drejtorët e shkollave. Ky takim është takim prezantues. Synimi jonë është fillimi dhe njoja e të gjithë problematikave që ka çdo objekt shkollor, infrastruktura e këtyre objekteve. Normalisht ne do kemi një bashkëpunim të thellë me çdo drejtues shkolle, normalisht edhe me ZVA-n, me qëllim që të ofrojmë kushte sa më të mira për të gjithë nxënësit e bashkisë Shkodër. Drejtoria zyrës vendore të arsimit në Shkodër Sindic Kupliku theksoi se bashkëpunimi mes dy institucioneve është i rëndësishëm, por që ka munguar ndër vite. Kena evidentu tre shkolla të cilat do bëhet një financim nga bashkia Shkodër dhe është një domosdoshmëri jashtëzakonisht shumë e madhe dhe shpresoj domethënë që të arrijmë në rezultate të mira. Nuk ka se kemi pas një bashkëpunim të ngushtë me njëri tjetrin, por aktualisht ne kemi gjetë një gjuhë shumë të mirë komunikimi me drejtuesin e ri dhe shpresoj ta vazhdojmë në këtë formë për të mirën e qytetit dhe për të mirën e të gjithë fëmijëve që përfshin arsimin parauniversitar. Drejtorët e shkollave të Shkodrës edhe më përpara kanë paraqitur problematikat me të cilat nxënësit, prindërit dhe mësuesit përballen çdo ditë.